Këshilli larg gjyqësor u shpreh pa kënaqur me buxhetin që Ministria e Financave ka parashikuar t'i japë për vitin 2024 në Komisionin e Ligjeve. Zëvendës kryetari Ilir Rusi tha se ndryshimet të bëra me hartën e re gjyqësore imponojnë investime në përgjykata, madje edhe ndërtimin e godinave të reja. Nga 4.83 miliard lek, vetëm 250 milion për tyre janë alokuar për investime. Rusi në komision ngriti shqetësimin e mungesës së trualit për ndërtime gjykatash, edhe pse për disa prej tyre tashmë projektet janë gati. Në raport me buxhetin e gjykatave, kena miratuar 8 herë më pak se ç'kemi kërkuar. Tashmë është pa publik dhe me zbatimin e hartës së re, gjyqësore ka nevoja për jo vetëm për rikonstruksione, por edhe për ndërtimin e gjykatave të reja. Janë përfunduar detyrat e projektimit lidhur me gjykatën e Perëndimësinë e përgjithshme, gjykatën e shkallëzuar, gjykatën e përgjithshme, gjykatën e shkallëzuar, gjykatën e përgjithshme, fia dhe gjykatën e lartë. Rritje pagash kërkoi kolegji i posaçëm i apelimit organit tingut i cili përfundon veprimtarinë e tij në mes të vitit 2026, duke qenë organi gjykatës kushtetuese. Sipas kreut Sokol Çomo, pagat duhet të kalojnë në një tjetër nivel, pasi vetë kushtetueses janë rritur së fundmi. Kolegji është dhoma e dytë e gjykatës kushtetuese, nuk është trajtuar në pikpamje të trajtimit financiar administrata e kolegjit posaçëm të apelimit në mënyrë të barabartë me administratën e gjykatës kushtetuese. Vetë gjykata kushtetuese në parashikimet e saj ligjore e ka që administrata gjykatës kushtetuese në trajtim financiar shkon ekuivalent me trajtimin e administratës kuvendit Shqipërisë. Komisioni i pavarur i kualifikimit dhe kolegji i posaçëm i apelimit kërkojnë të marrin pagat e prapambetura, të cilat u takojnë pas një vendimi të dhënë disa kohë më parë nga gjykata kushtetuese. Kryetaria e komisionit Klotilde Bushka bëri me dije se paratë pritet të merren në disa faza dhe akoma është në diskutime mes institucioneve. Është vendosur të bëhet me faza, në atë kohë në fillim do duhet të bëhet një herë rregullimi ligjor, pra parashikimi me ligj i pagës referencës së re të magistratëve, dhe më pas do të shihej edhe se si do të bëhej shlyerja e detyrimeve të prapambetura, si do të rezultonin ato. Kërkesat e institucioneve të drejtësisë pritet të diskutohen me Ministrinë e Financave.